Qytet? Qytet? Kaps? Send. Qytet, ha? Balı yan. Përshëndetje. Përshëndetje, si kaloni? Unë jam Albana. Unë jam Denise. Dhe sot do të vim me një challenge që e kemi luajtur në që nga klasa e 5, mendoj unë, deri në gjimnaz. Unë kam luajtur në shkollë të lartë në fakt me gocat. Unë se më vend kam luajtur, por e di që do e luaj. Është kjo loja, emër shtet qytet, kafsh send. Ka qenë ndonjë gjë tjetër, mos ka qenë ndonjë frut. Shtes, gjithsesi këtë se mbajmë mend edhe pikët në fund. Por, përpara se të fillojmë challenge-in, duhet të them që isha pjesëmarrëse e një challenge tjetër të bërë nga Ejona Vlogs, që u tregua shumë zemër mirë me në youtuberet e reja dhe më të vogla se sa ajo. Kështu që linkun nga keni poshtë në description box edhe tek komentet për ta klikuar dhe për të shkuar për ta parë. Shumë faleminderit Ejona edhe një herë. Të puth. Tani, kush do të thotë alfabetin? Pse e di? Unë e di më vete. Ta them unë, ti do thuash stop. Okay. Do them shkojnë e parë me të madhe dhe pastaj okay. A. Stop. M. Stop. Emër. Milajm. Nëse pëse me alë dhe në njësë marrë. Mona. Nga 10 pikë marrë më tonë. Dhe. Qytet. Monark. Milano. O, jo. Dhe me thënë, unë qytet nëse kam okay, po. Ok, pa. Shtet. Ke. Pa. Mandisi. Te kjo nuk marrë pikë të qytetit. Te qyteti kam Milano. Shtet? Kam bo. Qashke? Monak. Monako. Përpa, për se regull, ajo, okej, okay, është mbretri, mirë po është pjesë e Francës. Jo, po është shtet. Kam Monako lu në Francë. Për në është e Republikës e kësaj. Te bimë së marrë pikë se kjo? Jo. Ata është shtetë Malizi. Monako është shtetë i Monakos. Dëshoj për nesja. Kafsh. Majmun. Mi. Jyt. Në që ata shkuj modë, që po të tashkuj me... Modë. E? Sen modë. Modë? Pse? Sen dëshë modë? Sen frotë. Jo. Jo. Mi që si putëm frotë, ata si putëm të sanë. Jo, jo, nuk e efektime më dindon. Po jo me mua, ma stit që kam gjetur on. Ok. 30 pikë kjo. 10, 20, 30, 20. Se s'pa qurë me që... Jo, po nuk quhet. Qurët, se rejnë po në frutat. Shiko, po, me që sen frutat, jo, frutat jo, nuk ka, sen di, nuk hajt. Sen di është... Fërmor, jo fërmor. Pikërisht. Kështu që... Do të thosht të jepa bindarja, po të thëmë prapon. A të mund s'ka gjithë. Okej. Okay. A. Stop. Sa ishte? Hajde, për njerë. Mosu me ndo ka i gjatë për taj gjithë. A. Stop. E. Hajde, stop. Stop. Okay. Emër. Ela. Ermira. Pa. Emër god. Shtet. Shtet Estoni. Ekuador. Qytet. Ersik. Elbasan. Kafsh. Se kom gjithë. Elefant. Sen. En. 30,
Vazhdo ti. Vazhdo mi prap, të e kanë rëbjeti. A. Stop. Gjë. Stop. Stop. E pa të gjithë ato? Nuk e rëndësi, du të kështë shkruajtër. Okej. Nëse e shkruam ti. Emër. Gjërbis, emër tjetës. Gjoni. Gjoni? Gjoni. Gjoni Black. Nuk quhet. Quhet, Gjoni, Gjon. Gjon më është emër. Gjërgji, shtet. Gjërbeltar. Qytet? Gjërkas. Gjërkas, e këtu marim nga 5. A, njëta, 5. Njëta, qytet 5. Kafsh. Gjërf. Gjarpër. Sa nëse më gjithë? Gjithë për. Se kësha gotë, po? Sle. E, po jo, nuk tolerohet në lërat të tila. Shëshë. Atërë. Po marë revenge. A. Stop. Kë? Emër. Kol. Coca-Cola. Kevin. Pa. Pjet. Shtet. Shtet. Se këtë bë? Se përta shu Italia. Kroaci. Pa. Lejnë. Qytet. Kruj. Kruj. Më zëtë nuk ishe kavaj nga shumë? Si nga kavaj atë shumë? Falë, unë ta shte të bërë korqën të ri. U ku me rrë në korqëra. Kafsh. Kali. Stirlaps. Kalim. Qa kesh kujtje? Kazan. I'm winning. Atëherë. A. Zhë. A. G. Stop. Emër. Gani. Gani apo Goni? Gani. Unë kam Goni. E kam me O. Nuk i dhe dalohet me ati. Goni. Dot. Shtet si më gjithë? Greqi. Qytet. Gramsh. Gramsh. Kafsh. Si më gjithë? Gomar. O, gomar. Lajnë e vete qëmë. O, sënd? Gom. Gom. Disturbase. Dhe risa shme dhe bëjmë? Bëjmë sa. Shme gollë. Kjo do jetë fundit. Ja, bëjmë ato 2-3, se e shumë në vetë bërë. Ja, unë po mendoj që në që në dhejë në 5, më thënë, e kësha mënduar për para, po që... A shumë në bëjmë 10. Po, ose këtë bëjmë 10, 7 ose 8 më mirë. Ja, atëherë. Me që kemi 36. Po, ashtëri. Po. A. Stop. Lë. Lë. Fo. Atër, landi. Liri. Ashtet. Lituani. Letëni. Qytet. Skambo. Los Angeles. Va, si arva të dyri s'ko t'i konon. Qytet, në kërë. Pavsh. Lop. Lep. Mu. Send. Leck. Letare. Nuk më përgjëshjen si përvashdo në kiloj. Ta në një përfën nga kjo pëtë që. Atëherë, dike.
vazhdoj. A. Stop. G. E bëm. A. Stop. H. Më se fut kot. Emër. Flutur. Farje. Emër. Po do. Shtet. Finland. Finland. E ke ditë Finland, pa hajt më pëta quaj. Pes. Eshe. Ja, o dhjetë. Finland e ke dhe ti. Pra. Qytet. Po shkoj. Fieri. Që e zbre Fieri ti? Kafsh. Se kam qenë. Flutur. Së mle me maru. E, po tani... Jo, gjithë të kam, se kam të e. Mish, ka të mish pëjtë. Send? Së më gjithë, jo. Freskuta. 10, 20, 30, 20 e 5. Bravo. Do t'i apër dorës, edhe pse shkrimin e kam. Skandaloz. Por, interesant. Ja, më kërësë. Atëherë janë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do bëjmë më, apo do bëjmë të kajqë? Më duat të bëjë atë rezultatin në fitu e si ka. Oke. Ta bëjmë apo të vazhdojmë? Ja, dhe ty. Më të zëmërë në shumë një stajqë. A. Stop. K. E kemi po. Që të. A. Stop. L. Nuk ka. Nuk ka. Sëri Lombardia, Lombardia. A. Shkët me Lombardia. Stop. L. Të rrëtë kalojnë të këshme e tjetë. A. Stop. Pa. Stop. E kisha në dhe. Emër. Petret. Pajtimi. Ka emër pajtim? Po, shtet. Peru. Poloni. Unë jam qytet. Londrat e mija. Përmet. Patës. Ndë pëse në qytet më shumë. Kafsh. Dhe qaj. Pat. Pul. Sen. Pistolet. Paket. Sen dështë. Pikë të marë për si pikë. Muha. E si për si pikë? Dhe e fundit dhe njës. Oke. Kush fita këtë fita le? Jo. A. Stop. E bom fanjo? Pa, e kemi bom. Para. 2 minutë.
Edhe një. A. Stop. G. Po pse me ndosh ka ishën për ta thënë? Po, po e se avash. A. Stop. M, se kina po. E kjoj bërë. Mo, para fare. Kalem të ne. Lam në më mjë. Ta bëj veç. A. Stop. Fa. A. Stop. No. A e, pse gënjen? Pse gënjen? Po e mal të vetë në në. Po pra po, për ne është nga fillimi, për nga mundi. Nise, mos bëmi. Apo si ke vënduar të pesë aty me në edhe. Stop. Që? Shumë mirë, jepi. Emër. Çfarë? Ëh? Çfarë? Më ndalë të ndinë ndër blu. Emër qeni. Ha? Emër qeni. Çani më e të. Çani, ah, çani. Pas të qeni. Çan të çani u pas të na shumë. Okej, unë kam bërë qerim. Pa. Shtetin se kam bërë. Çfarë shteti kam me që? Kush e di? Qytet? Në kina pat një. Qereti. Më kopjove. Jo për zotin, në në për të bo. Kafsh? Qyka pika. Qyka pika më bëdo unë. Së bëjdo të qeni ti. Send? Se kom po. Qese. E se të pik, pup, më ndër të. Dhe vjetë. Atëherë, jemi në rezgatin final. Shtat, dhe. Nuk i beson rezultatit. Jo, s'i besoj ti. Në llogari. Më shtiga di mua. Atëherë, fillojmë. 30. Humbësi 335 pik dhe... Da thëmë jo, pse fitoj? Pse? Më leti! Jo, pa lutë që në fillim videos që të fitoj. Po lutë është a? Po e ti që të fitoj a unë. Dhe fitu e si a du të thëmë ti me sa pik? Me 7 pik diferenci. Këse e thua kësho? 7 pik diferenci janë shumë. Sepse unë shikoni pak sa kam mbushur fletën. Plot. Shikoni këtë që më hiqet më si i zgjuar, si i ka fletën. Të kafshët dhe të sendët, gjysma t'i ka bosh. Ndërsa unë i kam plot. Kështu që e meritoj fitoren. Dhe tani duhet të rikujtojmë. Urime, urime, urime. Tani mos më ndërprit.
Tani, doja shumë t'ju rikujtoja që unë kam një Instagram me emrin Albana Bispo Shahinas Vlogs. Se arroj, kam vizën në fillim apo e kam pastaj? Albana Shahinas Vlogs më s'ka përri. Po, Albana Bispo Shahinas Vlogs. Ku mund më bën një follow, sepse jam shumë aktive me foto, me video, me gjërat mire, gjërat bukra. Dhe përveç kësaj, nuk duhet të harroni të shtypni butonin subscribe që ndodhet diku këtu poshtë, sepse porritemi, unë po them në çdo video që porritemi dhe meqense porritemi, të rritemi tamam. Ta bëjnë subscribe njerëzit, tani mund ta hiqësh telefonin kur unë po flas sepse subscribe dhe like dhe comment pse jo gjitha. Dhe një challenge tjetër që ta bëjmë është shumë e bukur. Kështë një sugjerim nga një kesha ime, kështu që ai do të vi pas këti challenge-i. Më thonë jo direkt pas këti, sepse do të bëj video me gjërat që kam blerë kohë dhe fundit, që është edhe kjo bluzja, që e vesha sot. Dhe shumë miliona gjërat që kam blerë. Qa ke pëse së të pëqenë? Ka më gjohë një të mija. Në letërë të se e ka e rrupo? Shumë. E kam të të uaj. Nise, nuk shpendzojnë për këtë muaj. Gjithmonë kështë, thonë. Du të rigjohet të tjerë vogla. Baba. Kaq, nuk marrë më. Dhe si përfundim, miro pafshim dhe shqemi në video tjetër. Mbyllu tani. Në super.